Kemi sigurisht dhe situatë të vështirë edhe në Shkodër, lidhe me Ergys Kavaj. Ergys? Mirë, vetëm pak qaste dhe të kemi dhe kolegun tjetër, Ergys Kavaj, dhe i do të nësjellë gjithë situatën në Shkodër, që kemi pra një situatë, le themi, me 1.123 hektar tokë në uj, në banesat fatmirësisht nuk kanë uj. Ne kemi arritur marrë dhe intervistat nga zona e botit në përmjet kolegut Ergys Kavaja, gjithashtu edhe letemi qëfar ndodhë tek zyrtarët cilë përpunojnë dhe që institucionet të cilat pra janë nën monitorimin e situatës. Ergys? Po, Aida, përshëndetje nga Shkodra. Ndërkohë, si e kemi situatën sot, Ergys, dhe ku janë zonat më problematike? Faktikisht situata duhet theksuar që pavarësisht se nuk ka pasur reshje gjatë paraditës ditës së sotme në territorin e qarkut të Shkodrës, situata vijon të jetë problematike sa i takon përmbytjeve. Kemi një shtim të sipërfaqeve në ujë, fatmirësisht pa prekur banesat e banorëve, qoftë zonës së Dajshit, por qoftë edhe të zonës së Obotit. Por ka një shtim të sipërfaqesh, nga 1.590 hektarë që ishte gjatë ditës djeshme, kemi 1.825 hektarë të cilët janë të regjistruara në ujë gjatë ditës së sotme, ka pasur rritje të nivelit të lumit buna në territorin e qarkut të Shkodrës, por edhe kemi shtim kemi dhe pamjet që ke sjell pak më herët. Ergys, janë pamjet nga lartë që tregojnë këtë lloj realiteti dhe po ti shohësh me detaje pak. Ka pra një sipërfaqe vërtet madhe me ujë dhe banesat po ashtu që deri diku kanë psuar dëme, megjithatë ti e ke parë nga afër, i ke analizuar dhe pamjet që ke nisë edhe pak më herët. Faktikisht janë banesat të cilët kanë prezencë ujë vetëm në jashtë objekteve, jo në brëndësitë banesave, ende nuk kemi situatë ku të kemi familje të cilët janë prekur nga përmbytjet e regjistruara gjatë këtyre ditëve në territorin e zonës së nën Shkodrës, por vijojnë ngelen problematike dy zonat, tashmë zona tradicionalisht të cilat kanë qenë në hartën e përmbytjeve, qoftë zona e Dajqit, qoftë edhe zona e Obotit në njësinë e anës malit. Gjatë ditës sotme në Obot ka pasur një rritje të nivelit ku segmenti rrugor nga aksi Shkodër-Muriçan në drejtim të Obotit, nëse gjatë ditës djeshme kemi pasur 60 cm nivelin e ujit, sot ka arritur në 80 cm, që ka vështirëson qarkullimin edhe të mjeteve të larta, por qarkullimi është kryer edhe gjatë ditës sot me mjetet larta, qoftë ushtrisë, por edhe mjetet larta të banorëve të cilët kanë qarkulluar në këtë segment rrugor. Nga ana tjetër, forcat e ushtrisë të repartit të Vaudesit janë vënë në dispozicion të banorëve të këtyre zonave në ditën e katërt, ditën e sotme, ku kanë qenë gëdijshmëri për të ndihmuar banorët në komunikimin e kësaj zone, ndërkohë që nga ana tjetër vetë banorët janë shprehur që kanë nevojë për ushqime nëse situata do të vazhdojë të jetë e tillë edhe gjatë ditëve të ardhshme, sepse rezervat ushqimore nuk përballojnë një situatë më gjatë se sa një javë të situatës së përmbytjeve. Megjithatë, lidhje me këtë situatë janë marrë masa nga ana e shtabit emergjencave civile të prefekturës së Shkodrës, cilët edhe gjatë ditës sotme kanë qenë në monitorim të situatës, qoftë në zonën e Shirqit, në zonën e Dajqit, qoftë në fshatin Daragjat, në fshatin Mushan, por edhe Pentar, fshatrat cilët janë të prekur nga përmbytjet në këtë njësi administrative të territorit bashkisë së Shkodrës, por nga ana tjetër kanë inspektuar nga afër edhe situatën në fshatin Obot, në njësinë administrative të anës malit. Problematike faktikisht është situata për rritjen e nivelit të lumit buna, kemi një nivel të liçenit Shkodrës e cili ka arritur thuajse nivelit më kritike, pavarësisht se nuk ka zona të cilat janë përmbytur as rezultat i rritjes nivelit të liçenit të Shkodrës. Lagja e parë e cila përballet me një problematik përmbytjesh zona e livadheve në territorin e bashkisë së Shkodrës, por deri tani nuk raportohet për probleme në këtë zonë, pavarësisht se ka një prezencë të shtuar të ujit në afërsi të banesave në këtë zonë të territorit bashkisë së Shkodrës. Nga ana tjetër,
situata hidrike në kaskadën e lumit Drin faktikisht po menaxhohet nga korporata elektroenergjetike shqiptare, ndërkohë që sa i takon shkarkimeve të paktën nga dhënat zyrtare informacioni orës 13, shkarkimet nga hidrocentrali i Vaudesit janë 700 m3 në sekond, momentalisht të papërfillshme për të rrezikuar më tepër zonën e Nën Shkodrës, por ka një rritje të nivelit të basenit të liçenit në Vaudes në 70.5 metra, pra 75 metër e gjysëm, 76 është kuota maksimale dhe shpresojmë që të mos jenë detyruar të ketë shkarkime në nivele më të larta gjatë orëve të pasdites apo gjatë orëve të mbrëmjes. Pavarësisht se deri në këtë moment, të paktën siç raportojnë edhe drejtuesit e korporatës elektroenergjetike shqiptare, situata po menaxhohet në mënyrë që shkarkime të mos ketë ndikim në zonën e Nën Shkodrës, të cilët mund shtonin sipërfaqen e përmbytur, por do të rrezikojë më pas edhe prezenca e ujit përmbytjeve pranë banesave. Faleminderit Ergjys, ne urojmë që të kemi lajme të mira të gjatë ditës së nesërme, nëse do të ketë pra rreshtje të shiut, do të kemi surpriza në mos, pastaj gjithçka pra mund të përmbyset. Megjithatë, urojmë që gjithçka të shkojë mirë. Faleminderit, punë të mbarë. Ndërkohë, çfarë ka thënë kolegu Ergjys Kavaja? Gjithashtu Elvisila dhe të tjera raportime që ti të sot me kilë në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com me informacionet kryesore, hap pas hapi, shoqëruar me foto, video, materiale ekskluzive. Miru pafshim.